Kombëtarja shqiptare e futbollit luan sërish të hënën në stadiumin Air Albania në Tiranë, në ndeshjen e fundit të kualifikimeve për Europianin e vitit të ardhshëm. Herën e fundit aty, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti ndoqën të distancuar ndeshjen kundër Çekisë. Rama u pyet mbrëmë nëse këtë herë do të jetë ulur për krah Kurtit, në rast se kryeministri kosovar do të shkojë sërish për ta parë ndeshjen. Ç'është kjo? Unë kam grua, kam djalë që shkojnë në stadium, pse duhet të shkojmë të tjerë, tha ai. Secili shkon në stadium për çef, nuk shkon në stadium për t'i bashkuar trojet tona. Shkojmë në stadium për të parë një ekip kombëtar që bashkon shqiptarët, nga të gjitha trojet tona dhe secili e shën ndeshjen për çefin e vet. Çdo më thën kjo do shkoni në stadium, shtoi Rama. Kryeministri shqiptar pati thën se nuk e dinte që kryeministri i Kosovës do të shkonte në Tiranë me 12 tetor. Marrëdhëniet mes kryeministrave nuk janë të mira, pasi Rama ka pasur qëndrim goxha kritik për sjelljen e Kurtit në dialogun me Serbinë dhe në raport me ndërkombëtarët, duke akuzuar dhe se ka dobësuar pozicionin e Kosovës në arenën ndërkombëtare.